Duhet të pyes edhe për një moment që ka pasur mes Arbana Osmanit dhe Visit, lidhur me mënyrën se si po e jeton ose si po e jeton fermën ai ai. E ke parë atë videon që ai thotë që miq un kam i kam të rrallë zgjohen për mua. Pra, a është kjo qasje e duhur që duhet të ketë një fermer aty le Dëgjo, karakteret janë të ndryshme, njerëzit janë të ndryshëm, gjithsekush ka qasje të ndryshme në situata të ndryshme. Unë nuk mund të fajësoj Visin pse Visi është i mirë. Visi i atillë është, Visi atë pozitivitet jep, pse duhet të jetë patjetër ai personazhi që duhet zihet, duhet sherroset e duhet bëjë namin. Jo, përkundrazi, ne kemi nevojë dhe për të tillë personazhe. Shoqëria jonë i ka këto personazhe. Janë të paktë, shyqyr që i kemi dhe hajde t'i mbajmë sa më fort. Po tashti unë nuk mund të ysht Visin, po të ishte domethënë Arbana, po mundohet të yshti Visin, si e si që të krijojë debate, të krijojë sharje, të krijojë uh, këtë uh, keqkuptimet midis atyre banorëve dhe është një gjë që domethënë uh, pse Visi është ndryshe, po Visi i atillë ishte edhe në edhe në Big Brother, ishte po njësoj, ishte një njeri që mbahet mend për atë qetësinë e tij, për atë uh, mirësinë e tij, ishte një njeri që bënte humor dhe për mua kjo është më se e mjaftueshme, më është më se okay. Nuk ke ti pse patjetër të krijosh debate artificiale që i, një personazh të duket interesant. Kjo është sepse ata Visin me sa duket nuk e kanë projektuar për në finale. Ata mendojnë se Visi maksimumi që mund të marrë është gjysmë finalja. Për mendimin tim, Visi është nga ata banorë që e meriton realisht të jetë pjesë e finales dhe më vjen keq që Visi nuk do të jetë dhe ja këtu do të jemi guri ku ne Visin do ta shikojmë që deri në gjysmë finale maksimumi mund të shkojë. Ka pasur një intervistë të Akil Varfrit te një prej emisioneve në në Shqipëri te Ermal Peçi, ku ai është shprehur se në këtë emision, pra në te Ferma VIP është prerë në besë. Po, i dalim prapë këtu te kjo, pra që produksioni bën, uh, pro, produksioni ka ka një lojë të stifur në fillim. Domethënë, instrukton njerëz, i, i se këto dashur pa dashur, më vjen keq, po këto edhe zbulojnë veten apo zbulojnë marrëveshjet që janë bërë jashtë. Tashti, uh, kjo është tipike si ajo shprehja për inat të asaj vajta fjeta me atë, po. Më duket pak absurde sepse duhen bërë tashti. Unë për mendimin tim nuk do t'i bëja edhe sikur t'i dija. Di këtë pjesën e kësaj, pastaj copa e letrës që ka parë, ka parë një skenar etj etj. Kjo është e dukshme, kjo është e qartë. Po marrëveshjet që ti ke bërë me produksionin të bëjnë dhe ty po aq fajtor sa ç'është edhe vetë produksioni që ke pranuar t'i bësh ato marrëveshje, sepse të quash prerje në besë do të thotë që ti ke bërë një marrëveshje dhe ty të është prishur kjo marrëveshje nga nga këta njerëz. Ë që këto marrëveshje ndodhin rëndom, i dim të tërë, që këto marrëveshje edhe sa lek do marrin, e si do marrin, e ça do paguhen, e si do paguhen, e sa reklama, kush do ja mbajë Instagramin, si do pompohet X mark, si do bëhet X gjë, këto ndodhin, realisht ndodhin që pa hyrë. Po kjo është një marrëveshje midis dy palëve, edhe që ti nuk ke të drejtën apo mua nuk më pëlqen që ti ta nxjerrësh. Ti o nuk bie dakord që në fillim, o mos e nxirr më. Sepse ne të gjithë e dim që kështu funksionon, edhe në Big Brother, Guri, kështu funksionon. Ke shumë nga ata banorë që projektohen për të qenë pjesë e finales, bëhen disa marrëveshje dhe kur ti çedon rrugës apo ti nuk zbaton rrugës pikërisht atë që ti ke rënë dakord me produksionin, ti përfundon e sheh veten jashtë mureve të asaj shtëpie. Dhe pastaj ku del, ti fillon dhe kollitesh apo bërtet këto gjërat që ty nuk të kanë pëlqyer pasi ti ke dalë. Po këto gjëra në fakt ty nuk duhet të të kishin pëlqyer që pa hyrë. Kështu që prandaj ndonjëherë them që janë pak të tepruara këto gjëra. Çfarë ndodhi mbrëm në Ferma VIP dhe kush ishin debatet që ishin më kulminante gjatë gjatë prime-it që kaloi? Debati më kulminant për mendimin tim ishte debati midis Mozës dhe Zhakut, ishte ai debati që nxori në pah lakrat, kur i thonë, çfarë ka barku nxjerr bardhaku, themi neve. Po, mm, debati Zhaku Kostana ishte po ashtu. Ajo gjë që unë nuk kuptoj është që si fillim njëherë duhet ta fillojmë me me këtë. Ferma VIP ka humbur konceptin e fermës VIP. Ferma VIP është kthyer në një kopje të shëmtuar të Big Brotherit. Neve nuk po shikojmë, neve nuk e dimë një herë nëse këta banorë sa litra qumësht kanë mbledhur, si janë kujdesur për kafshët. S'po shikojmë, po shikojmë vetëm video gazmore të këtyre banorëve që mund të bëjnë lojra me kufje apo lojra me kafshë, po pastaj kaq deri këtu. Pastaj kemi vetëm debat, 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 debat. Ferma VIP nuk është kjo, Ferma VIP është tjetër gjë. Nisur nga kjo, debatit, debatet në Ferma VIP nuk i ka shpëtuar sindroma e debateve në Big Brother, ku shumë rëndom po kthehen gjëra nga jashtë po futen brenda në fermë. Kemi një Zhak që uh, unë si njeri, me thënë të drejtën, e vlerësoj, nuk është se nuk e vlerësoj, por ajo që po mua po më shokon është që Zhaku ka hyrë brenda për t'u hakmarr me marrëdhë me njerëzit që ka pasur marrëdhënie jashtë. E nisur nga kjo, e Zhaku e ka filluar me uh, Mozën, e vazhdoi me Kostanën, tani është rikthyer prap me Mozën. Uh, shikoj hesape të palara jashtë, të cilat po mundojnë që të zgjidhen brenda. Mua më pëlqeu shumë reagimi i Mozës dje kur i tha stop, sepse bash ne kemi një histori, po po të ishte për të përdorur histori, unë po të, siç e kemi thënë dhe herën që kaloi, Moza mund të përdori historinë e ish bashkëshortit që dje ja tha. Dhe i tha që unë mund të përdor historinë e ish burrit tim, që ti e pate dashnor, dhe unë nuk po të them asnjë gjë për këtë gjë. Uh, pati uh, ka pretendime nga ana e Zhakut të të dhuratave të të dhëna, po në teksteve të dhëna në formë dhurate ose që nuk ka marrë pagesë. Por ti ndërkohë kur bën një dhuratë, ti nuk ke pse t'i kërkosh tjetrit pagesë. Kështu që ka disa gjëra që nuk funksionojnë e tek tek e tëra kjo gjë. Ë Zhaku ka uh, probleme dhe hatërmbetje të mbartura nga jashtë. Ka gjetur vendin e, gazy, e, e gabuar për t'i zgjidhur dhe gabimi më i madh është që producentët apo ata që janë duke bërë fermën VIP janë duke lejuar që këto probleme të mbarten nga jashtë dhe të futen brenda. Po lejohen njerëz që nuk janë pjesë e fermës të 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 të, të futen brenda. Po shikojmë njerëz që uh, po debatojnë njëri me tjetrin, po shikojmë fermerët që po debatojnë njëri me tjetrin për asnjë gjë që ka të bëjë brenda me fermën. Po janë duke debatuar për gjëra që ata kanë pasur probleme që ata kanë pasur jashtë. Prandaj unë them që kjo është kthyer nga një reality show në një shoq shoqënia show. E njëjta gjë edhe me Kostanën, domethënë, Zhaku sulmonte Kostanën se dhe pretendonte që unë ty personazh publik të kam bërë unë dhe ti nuk je personazh publik, po të kam bërë unë ty kur ti ke qenë 13 vjeç. Domethënë, ca gjëra të mbartura nga jashtë që për mendimin tim, jo vetëm që nuk lejohen, po konsiderohen si informacione të sjella nga jashtë, sepse për banorët e tjerë këto konsiderohen informacione të sjella nga jashtë dhe po po, ajo që është më e keqja është që Zhaku nuk po përjashtohet, duhet të ishte përjashtuar. Dje për shembull duhet të kishte përveç se këtyre kërcënimeve që ndodhën rëndom dje në studio, duhet të kishte një përjashtim të menjëhershëm për futjen e këtyre temave. Ajo që ne kemi bërtitur edhe gjatë Big Brotherit, ne nuk po shohim marrëdhëniet midis banorëve brenda shtëpisë, ne po shohim marrëdhënie midis banorëve jashtë shtëpisë. Dhe në këtë rast kemi po shikojmë marrëdhënie të fermerëve jashtë fermës dhe kjo gjë është absurde. Ti mund të krenohesh me shumë gjëra në atë fermë, por nuk mund të krenohesh me këtë gjë. Kështu që uh, për mua është skandaloze kjo gjë. Debati tjetër që ishte uh, një debat pa vlerë, uh, që m'u duk një debat i stisur, janë kë debatet që Indri do të krijojë me Ilirin apo me personazhe të tjerë. Indri deri dje ka është ai personazhi në hije i cili ishte uh, ai personazhi që gjuante çdo lloj femre, çdo lloj gjëje çfarë ecte në fermë, gjuheshe apo flirtoheshe nga Indri. Uh, mbase këto janë uh, si ta themi direktiva të dhëna nga produksioni, mbase këto janë uh, kjo quhet strategjia e atit, por uh, debatet e stisura pastaj për gjëra kot, për gjëra pa lidhje, për gjëra pa vlerë, për mendimin tim, janë debate shterp dhe janë debate që duhet t'ja kursejnë publikut se realisht uh, po fillojnë të bëhen të lodhshme një lloj siç u bë Big Brother muajin e e fundit. Elton, fakt duhet pyes pse kjo strategji e Zhakut për të, le të themi, sulmuar Mozën, është një strategji e menduar apo thjesht temat që janë hapur rastësisht aty? Po, unë mendoj se Moza nuk a, se Zhaku nuk e ka pasur mundësinë ta kontaktojë Mozën ose për ta takuar Mozën jashtë. Sepse me sa di unë Zhaku jeton jashtë, jeton në Gjermani dhe për këtë arsye Zhaku ka gjetur vendin ku më në fund i ka të tërë bashkë aty dhe çfarë ka bërë dhe çfarë i kanë bërë apo çfarë marrëdhëniesh kanë pasur jashtë, tashti ka gjetur vendin e gabuar për të shlyer borxhet e saj. Ti nuk mund të hysh në fermë me këtë lloj strategjie, sepse ti je totalisht e dështuar, ke pasur tërë kohën jashtë. Është dashakeqësi, për mua është smirë, është dashakeqësi, është zili apo nuk e di se çfarë është, po është gjë më e shëmtuar se sa kjo, sa ti të sjellësh gjëra nga jashtë dhe të diskreditosh një personazh publik në sy të miliona shikuesve, për mua është shumë e shëmtuar.